Për 3 ditë me radhë këta punëtorë, jenës komunale në Shkup kanë pastruar qendën rekreative Matk. Udhëheqës i kësaj ndërmarrje Ibrahim Rexhepi tha se kanë ndërmarr aksionin për pastrim për shkak se kjo zonë kishte shumë beturina, ndërsa për këta i fajsoi qytetarët që nuk janë të kujdesshëm. Kemi pastruar se territorin e Matkës këtu. Kemi vënë edhe këtë për beturina, për menejt. Ta shtë jo mirë, që shukon fillim o konë katastrofë, me gjithate me që të 3 ditë që kemi punu këtu, mjaftë mirë o regullu dhe boj apel që këtu kur të vinë njerëzit me pushu me asë, i kanë venet ku mi qitë beturinat, mos të anashkallojnë venit, se o veni fantastik i mirë. E këti aksioni ju bashkangjit edhe Ministri Mjedisit Jetësor dhe Planifikimit Hapsinor Bashkim Ahmeti. A i bëri thirje të gjithë qytetarëve të cilët vinë të vizitojnë këtë vend, që të kenë kujdes, që të mos e ndotin ambientin. Tre ditët në e kaluara, punuam bashkarisht që të pastrojmë qendrën rekreative Matka, dhe përgjatë në këtë aksion, përveç pastrimit të ambientit dhe të mbeturinave, u bë edhe vendosja e disa shportave për mbeturina dhe riparimi i ulseve të vjetra, si dhe vendosja e një numri të caktuar të ulseve të tjera, të reja. Me këtë rast, kisha dashtë të falemderoj të gjithë kontribuesit në këtë aksion dhe gjithsesi të bëj apel deri te qytetarët që në të ardhmen bashkërisht ta ruajmë dhe ta mbrojmë ambientin. Kanjoni Mat me një lartësim bitetare prej 460 deri në 1000 metra, po vizitohet nga shumë vizitorë, vendas dhe ato të huaj, që preferojnë këtë destinacion për të shijuar bukuritë natyrore të saj.